Liri e cunguar. Ishim brenda kornizave. Kështu që sot ka liri veprimi, po ka tejkalim të normave nga vetë rinia. Çdo gjë ka norma. Po që është tepruar pak. Demokracia ka norma. Mos i se është demokracia dhe të bësh ça duash ti. Ka ligje, ka rregulla. Edhe rinia do të kuptojë deri se ku e ka veprimin e tija. Mos ta kalojë atë veprimin, veprime rrugacërie, arrogance, madhëmadhësie, mirë, veshja të veshja tjerë, dhe të bëj si të doj. Të s'kom punë. Nuk të pëlqen puna në Shqipëri. Ik. Kjo është liria e tija. Po dhe në Shqipëri. Puno.